Epoka e re, Beyblade, është shumë ndryshe nga më parë. Shoh Temna është kampion i vitit në turneun e madh të shpejtësisë Beyblade, por përveç kësaj, ekipi i tij ka ndalur në vendet e para. Qyteti kërcënohet nga një ekip keqtashës me emrin Dominues. Ata duan të marrin botën e Beyblade-it në duart e tyre dhe të sundojnë botë të tjera. Grupi Estrella pranon sfidën e tyre të një turneu të ri që në këtë mënyrë të shpëtojnë botën. Shpejtësia Beyblade, çdo të diel, ora 18:30, do të jetë disponueshme vetëm në kanalin zyrtar të platformës YouTube Alptones. Në Disney.